Faleminderit, zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe të juajin në Odeon. Mirë mbrëma, Naim. Mirë mbrëma, Viki. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma spektatorit në sallë, telespektatorit që na ndjek gjithë atje, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, kudo që të jeni, ngado që të jeni. Se më të që është nuk një mirë në. Po më duket edhe pasojat e gripit, Naim. A, pe provoj zonin. Pe provon zonin, provoje, mirë je, ma mirë se unë. Si po duket kështu casual, a? Rastësisht. Mirë, a? Rastësisht, në rrugë të takova. E, jemi këtu bashkë, jemi këtu në sheshin tuaj, në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, në Odeon, në Radio Televizionin 21. 22 tetor. Na u ka ftohtë knej, amo na po mundohemi nxehtë me majt knej. Me majt. Si ta mojmë, një në nënë nxehtë, bile mirë është. Edhe shpresojmë që sigurisht pak me atmosferën e vjeshtës, vjeshta është shumë e bukur në Kosovë, sa është natyre atillë që të katër stinët i sinonimizon bukur. Jemi këtu në të skenografi, si gjithmonë, tërë glamur të bukur, shumë të bukur bile, për të cilën edhe na shkruajnë shumë. Jemi këtu bashkë, do të jemi sonte thjesht një armatë e tërë që do të bëjmë mbi përpjekje në mënyrë që në krejt këtë vrull të madh sa politike, oponence, e kështu ju të kaloni sa më bukur një vikend në këtë të shtunën në mbrëmje dhe nesër në mëngjes në Radio Televizionin 21. Jam bo gati. A je bo gati? U bona gati ti më pa. Duke falenderu pafundësisht dhe përzemërsisht Diana Fashion, unë sonte po dukem kështu. E gjeni në Suharekë Diana Fashion. Në Suharekë. Në Suharekë. Në Fashion po thu, në Suharekë, jemi edhe live. Jo, jemi në Suharekë, në Suharekë. Po mirë, e unë kam me falenderu edhe. Falenderoje veten që ke harru këmishën në shtëpi dhe e boni një zgjidhje të momentit. E nive. Perfekt. E. Çka ka shtëpia, kallzon Miria. E veta të utën i tha, tha, bon kështu fantazi, tha. Ja nisi po, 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 a, edhe, do të tha. E, a shkojnë pa humbur kohë me ato? Pa humbur kohë, le t'i falenderojmë nga zemra gjithmonë sponsorët tanë, ata që janë me ne, janë ata, jemi na, jemi na, janë ata, jemi bashkë, të gjithë në realizimin e këtij spektakli të bukur që vjen tek ju çdo të shtunë dhe çdo të diel, me mysafir të veçantë, me humor, me këngë, e me gjëra shumë të bukura. Ecim tutje, pa humbur kohë fare, duke i ftuar ato që gjithmonë na sjellin gaz e shpresë në shtëpitë tona. E kalojmë një mbrëmje Pa strese, duke i dëgjuar e shijuar artistët e humorit Dada Hyr dhe Kulja! Mama, mama, sa, sa merr mësysh për din ti, qaq ti. Sa herë po vim veç po lulon. Allah ile, mirë, ju me zemra hajdi gjithmonë, e me zemër të hapur e krejt. Veç qito zemra, ja shtoni se i na koqit, Shkaku që s'pi shtoni qito zemrat, s'un pe bojmë qeverinë. E di, e di, edhe ju kom thonë, që unë temën pe jepi krejt veç kryne mo këtë punë. Bëne qeverinë. Bëne qeverinë, pja u foli, bre, veç bëne. Po Viki e ka përqit. Hiç s'pja foli, hiç. E jep, zemra jep, kurgjo s'po bojnë, hiç. Pe moj për veti, mas mirë. Për veti. A pe dini që zyrtarisht kena hi në sezonën Mshele çadir se na thave, a me sus të ki ti a? Ja, pa, valla, ma se dhe sezona dasë ma vu kry. Po. Alo, po më vet djali. Ha. Non, tha, pse nuset gjithmonë janë veshta me të bardha? Ha, ça i the? Tash po djali nonës, Krejt aparatet e shpisë janë të bardha. Aparate, po. Tu hec ashtu tu bo hajgare me këto rrugës ku pesha një gjem që atë. Mu kujtu, more, kule e kom harru me të kallzu që një pronor i një fitnessit më ka ofru punë. Qka ashtu më? Që? Po, kurgjë hiç, veç me shku me nejt që aty. Që ata që vinë me pa qysh nuk duhet mu duk. Allah i dhe di, se gratë e vërteta janë 100 kila. Këtu tjerat janë krejt nalepnica të frizhiderit. Po, he se thuja atij temit se. Pse? Interesant, nuk po muj, Naim ti nuk i takon kësaj race. Pse burrat nuk mujnë me mojtë në mend senet ma të thjeshta? Për shembull, a jom e trash? S'je. Qysh po m'rrin qiky fustan? Super! Qysh o dreka që e bona? Uu, perfekt! A është ma e bukur Monika Bellucci a une? Ti! Nuk është naj farë shkencë nuk reale kjo punë. A di qysh? Syzat edhe martesa e ka një sen përbashkët. Asnjonën s'e ki me qef. Po vjen koha kur të dyja t'vyjnë patjetër. Që? Po ti merre me men, sikur sot ja marrova një torte. Kur ai carit nesërmen, ku a torta? Tash po unë prame kom hongër një copë. Po? Tha, ku jonë tha copa tjera? Nuk e kom pre. Boll mirë ja ki bo. Unë e ki temit ki thonë. Thujëm diçka, diçka më më dridh, kështu më më tanu kejt, rrrr, a di si struj. Po, ha, ça tha, ça tha? A di ça tha? Ha. Tha raçuni i strujës ka ardhë 150 euro. A di ta vjen edhe i gjenjës. Qa që së O, po ti s'e din qysh më ka bo nervoz. Ha. E të çuhna të marrë do ujë e të derdhe te maqina e tesha. Vrap. Që dy sahat është të këqyrë s'po bën me gjetë problemin kua. Pa di që shtrikej që ti na mua beti, që e bëjshëm na? Unë di qysh unë të uve? Ja po. Jo. Po. Pra ty s'bën vaki. Ja, ja. Që di. Uve, na e këtu hinë, këtë shtë më kallëzeke dhe unë tova, thash, që bërë thash të hina diku të hojna na i sen, thash se di qa uni. Hajde hinë me një burektore që aty. Taman e mur kjo burekin kur. Thash zotni, ku e mbani mishin? Tha në frizhider. Po pse s'ja qite thash pak burekit? Unë e mora po provoja temin, e qyri thash, më falë thash, a keni burek para tri dite? Tha po, thash po pse s'pe gjuni bre? U bëdëm nervoz t'ja kthym burekat, Çuk, thash, hec shkojna blejna far hamburgeri a pizza, naj sen të hajna. Diçka të lehtë. Po diçka shumë të lehtë. Kur kena him te hamburgeri. O, veç në bas erës e nishe që sot do bo, taze. Thash më fal, a bëni hamburger? Tha po, tha do me t'ranguj. Thash, jo nuk ki nevoj me më ranguj. Veç ama hamburgerin. A di çka, mas mirë ti shkon me anis me mojt farë diete. Ti e dashur, a mos e di naj farë diete mi zoglu pak do vjet? Se po më vyjnë një 20 ma pak. Se po do me anis pi fillimit, a? Po, po. E ngo qit fjalë të urtë popullore. Mos u frikëso të fillosh nga fillimi. Këtë herë nuk fillon nga zero. Këtë herë fillon nga përvoja. Aha. No, po të vjen.